Deputetë zhgënjyes ishte për presidentin e Republikës Ilir Meta votimi kundër i majorancës ndaj rezolutës për dënimin e genocidit serb në Srebrenicë. Përmes një reagimi në profilin zyrtar, Meta shkruan se në një kohë që ka përpjekje të shtuara për të mohuar masakrën dhe krimet e luftës, ku vendi Shqipërisë duhet të shprehte vullnetin e plotë të shqiptarve për të dënuar genocidin. Në kushtet e agresionit të paprovokuar dhe të pajustifikueshëm rus kundër Ukrainës dhe kur në rajonin ton verehen përpjekje të shtuara për të mohuar genocidin serb të Srebrenicës dhe për të glorifikuar kriminalet e luftës, seanca e sotme e kuvendit të Shqipërisë do duhet të shprehte me solemnitet dhe vendosmëri të plot vullnetin e patjetërsueshëm të popullit shqiptar kundër genocidit barbar që mori jetët e 8372 njerëzve në Srebrenicë. Sipas Metës, deputetët e Partisë Socialiste që ngritën këtë të njëjtë kartonin e kuq kundër rezolutës nuk përfaqësojnë vullnetin e popullit. Jam të jetë i keqardhur që deputetët e kuvendit të Shqipërisë shtrëmbërojnë në mënyrë të pamerituar dhe nuk përfaqësojnë vullnetin e qytetarëve shqiptar, të cilët e kanë treguar me vepra se janë kundër spastrimeve etnike dhe në mbrojtje të lirisë dhe dinjitetit njerëzor. Projekt rezoluta për njohjen dhe dënimin e genocidit të serbëve të Bosnjë-Hercegovinës në Srebrenicë në korrik të 1995-s u paraqit në kuvend nga Partia Demokratike, por deputetët e shumicës socialiste e votuan në rresht kundër, çfarë nxiti debate të ashpra dhe reagime të forta në politikë e media.